Tirana vazhdon të jetë qyteti më i ndotur në të gjithë vendin për sa i përket nivelit të grimcave të fluorit që gjenden në ajër. Sipas specialistëve të mjedisit dhe Institutit të Shëndetit Publik, ajri në Shqipëri është i pastër për sa u përket 4 treguesve të gazit, por ende mbetet në nivel të lartë PM10-a, ose siç njihet ndryshe grimcat e fluorit. Për sa i përket PM10-ave, Tirana, si thua, rezulton më e ndotura, por megjithatë edhe qytetet tjera të vendit i kanë nivelet e fluorit pak minor. Për pikën e 21 dhjetorit mund t'ju them që matjet 24 mesatarët 24 orëshe, për krahasuar me vitin 2007, mund të them që janë të përmirësuar 3 herë. E Durrësit dhe pjesa e agjencisë mjedisit e pyë, që janë si zona urbane, janë në normë, përse takon dhe parametrave ose indikatorve për plurat. Kurse të tjerat janë relativisht më të lartë mbi normën. Edhe pse ajri rezulton të ketë përmbajtje më të lartë të grimcave të plurit, specialistët shprehen se kjo ndotje dy herë më e lartë se standardet e Bashkimit Evropian nuk përbën rrezik serioz për shëndetin e njerëzve.